Si është takimi në 27 shkurtit mes kryeministit zotit Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Pritni marrëveshje apo mund të ketë vetëm dialog e pastaj marrëveshje? Po është një takim i cili është caktuar pas një intensiteti të shtuar të vizitave të emisarve ndërmjetësve në këtë proces dhe është shumë e rëndësishme të theksohet se ka pasur një përkushtim edhe të vendeve, të paktën në aspektin deklarativ. Për Kosovën mund të jemi të sigurt me përkushtimin edhe të kryeministrit edhe qeverisë për të pasur një marrëveshje finale për normalizimin e plotë të raporteve mes dy shteteve, ndërsa për Serbinë e dim se deri më tash përkundrejt se sa herë kanë deklaruar se do të jenë ose mund të jenë për një marrëveshje, veprimet e tyre kanë treguar të kundërtën. Megjithatë, në këtë proces, Kosova garancinë kryesore ka prezencën e ndërmjetësve ndërkombëtar dhe jo konfirmimet nga ana e Serbisë dhe kjo mbetet për kushtimi i qeverisë tonë vazhdimësi që të tregojë se është partnere strategjike, që të tregojë gjithashtu se është e përkushtuar në normalizim të plotë. Tash do të jetë kjo dita e hënë e 27 shkurtit që do e finalizoj, është tepër herët të thuhet në dinamikën e të flitet për dinamikën e asaj dite, por që përkushtimi dhe angazhimi maksimal është i qeverisë që sa më parë kemi një fazë të finalizuar të këtij procesi i cili e ka mbajtur Kosovën tash shumë vite në diskutime që nuk kanë sjellë edhe shumë rezultate. Faleminderit.